Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, nga unë dhe kolegu Edvin Parruca do t'ju përcjellim edicionin informativ të orës 16:30. Ju me Senada janë në studio, ndër të tjera do të ndjekë. Debati për atë se çfarë do të ndodhë në qershor 2019 nuk e fashiti dot as ambasadori i ABS Romana Vlauti. E pyetur nëse në qershor do të çelë negociatat me Shqipërinë apo është datë kur do të vendoset mbi këtë çështje, ajo tha se detajet do t'i bëjë të ditura pasardhësi i saj. Lulzim Basha deklaroi se Edi Rama po mashtron për negociatat. Basha tha se negociatat nuk janë hapur sepse Bashkimi Evropian refuzoi qeverinë e lidhur me krimin. Ndërkaq Bushati shkruan se nuk arrin të besojë që opozita nxin për vendimin e mirë për shqiptarët. Kryeministri Edi Rama ka dhënë një përgjigje të qartë për zërat se Bashkimi Evropian do të ngrejë në vendin ton kampe refugjatësh. Në gazetën gjermane Bild, Rama ka thënë se kur nuk do të pranojë kampe refugjatësh në Shqipëri, madje as në këmbim të hyrjes në Bashkimin Evropian. News24 ishte në qendrën kombëtare të pritjes së azil kërkuesve, ku foli me disa nga personat që kanë kërkuar azil në Shqipëri. Ata thonë se megjithëse kanë kërkuar azil, nuk duan të qëndrojnë këtu sepse ëndra e tyre është Gjermania. Artistët kanë nisur negociatat me Erion Veliajn për teatrin e ri. Kryebashkiaku i siguroi se nuk do të ketë kull në territorin e teatrit, ndërsa pranoi kërkesën për amendimin e ligjit. Nga ana e tyre, aktorët thanë se kanë marrë garanci nga kryebashkiaku se do të ketë një konkurs ndërkombëtar për projektin e teatrit. Një gjykatë amerikane ka urdhëruar që fëmijët dhe prindrit emigrantë, të cilët janë ndarë në kufi në përpjekje për të hyrë ilegalisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të bashkohen brenda 30 ditësh. Argentina evitoi eliminimin e shpejt në botrorin 2018 pasi mundi 2-1 Nigerinë në sfidën e tretë të grupit. Ky sukses e ka rikthyer sërish Lionel Messin, një lider kështu për skuadrën e tij. Ishin këto disa prej zhvillimeve kryesore, do ndalemi tani gjerësisht duke nisur me çështjen e negociatave. Debatin për atë se çfarë do të ndodhë në qershor 2019 në raportet mes BE-s dhe Shqipërisë nuk e fashiti dot as ambasadori Romana Vlautin. E pyetur nëse në qershorin e ardhshëm do të çelë negociatat me Shqipërinë apo është datë kur do të vendoset mbi këtë çështje, Vlautin tha se detajet do t'i bëjë të ditura pasardhësi i saj. A do të hapen negociatat në qershor 2019, apo është thjesht një datë tjetër për Bashkimin Evropian që të vendos të ardhmen e integrimit të Shqipërisë? Është një pyetje që edhe vetë kreu i përfaqësimit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, Romana Vlautin, nuk ka ditur të japë një përgjigje shtërruese. Në botën e BE-s, kjo tregon që ka një angazhim për këtë datë. Pra, një datë shumë të qartë për konferencën ndërqeveritare dhe kjo është shumë e rëndësishme, ndaj nuk duhet të diskutojmë data. Dhe ndërkohë, Këshilli i çështjeve të përgjithshme ka pranuar që komisioni ka për qëllimin të nisë punën përgatitore. Edhe pas interesimit të News24, ambasadoria Vlautin nuk ka dhënë më shumë detaje, duke ia kaluar përgjegjësinë pasardhësit të saj. Jo, po nuk sqaruat gjë. Tham një pyetje, faleminderit. Po nuk sqaruat asgjë. So you didn't clarify anything. Në qershor do ta hapen. In June, shall we have open a negotiation, or in June we will have a decision as to when they will open? This is Do dëgjoni më tej për këtë nga ambasadori i ardhshëm, por ky është kalendari. Nuk mund të flas për diçka një vit paraprakisht, por ky është një kalendar i qartë. Përballë debateve të nxehta të politikës së ditës, Vlautin nuk e ka fshehur entuziazmin e saj për njohjen e arritjeve të Shqipërisë nga Brukseli. Megjithatë mund t'ju them për veten, për delegacionin, për të gjithë kolegët që po punojnë fort në Bruksel për Shqipërinë, ne jemi të lumtur. We are happy. Në të njëjtën lim me përfaqësuesen e Bashkimit Evropian, është shprehur dhe ambasadori amerikan në ikje Donald Lu, i cili nxit klasën politike të shtojë përpjekjet për të përmbushur reformat kyçe. Përgëzojmë Shqipërinë për vendimin pozitiv në lidhje me hapjen e bisedimeve për antarësimin në BE. Shqipëria ka bërë përparim domethënës dhe tani nevojitet të rrisë përpjekjet për të përfunduar reformat kyçe. Ne nxisim Shqipërinë që të rrisë ritmin në reformën në drejtësi, luftën kundër korrupsionit dhe kundër krimit të organizuar. Lulzim Basha deklaroi se Edi Rama po mashtron për negociatat. Basha tha se negociatat nuk janë hapur sepse Bashkimi Evropian e refuzoi qeverinë e lidhur me krimin, ndërkaq ministri i jashtëm Bushati shkruan se nuk arrin të besojë që opozita nxin për vendimin e mirë për shqiptarët.
As këtë herë qeveria dhe opozita nuk bën përjashtim nga rregulli. Vendimin e ministrave të jashtëm të BE-s për fatin e Shqipërisë e lexuan në mënyra të ndryshme. Për Lulzim Bashën, Edi Rama mashtron shqiptarët kur thotë se negociatat janë hapur. Shqipërisë nuk janë hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Nuk ka as vendim për hapjen e negociatave, as datë për hapjen e negociatave. Dhe Këshilli i punëve të përgjithshëm i mbledhur të hënën dhe të martën e ka shtyrë këtë vendimarrje për një vit deri në qershor të vitit 2019. Koston e dështimit Basha ja faturon kundërshtarit politik. Mos hapja e negociatave është refuzim i politikës kapur nga krimi dhe i ekonomisë të kontrolluar nga parat e drogës dhe të krimit. Është refuzim personal ndaj Edi Ramës dhe klikës së inkriminuar që sundon sot mbi shqiptarët. Do të na duhet që ne të gjithë së bashku të reflektojmë thellë për hapat që duhet hedhim, për të marrë një kthesë themelore në politikë dhe në qeverisje në mënyrë që t'i kthehemi edhe një herë perspektivës së sigurt europiane. Përgjegjësi për lajmin e keq për Shqipërinë për liderin e opozitës, kanë edhe ata ambasadorë të cilët refuzuan të shihnin drogën dhe sot përshëndesin vendimin për shtyrjen e hapjes së negociatave. Dështimi sotëm është dështimi dhe atyre që dhanë dëshmi të rreme, u bën njësh me propagandën e Edi Ramës, nuk pan drogën, nuk pan krimin, nuk pan korrupsionin. Lulzim Basha as mohoi dhe as pohoi kur u pyet nëse opozita do të bojkotojë parlamentin, por më i prerë në qendrim u tregua aleati i tij LSI, i cili kërkoi largimin e Edi Ramës. Në shenjë reflektimi të përgjegjshëm, duhet të jap dorëheqjen, të largohet një orë më parë dhe të mos maj peng interesat europiane të Shqipërisë. Qëndrimet e opozitarëve u kritikuan nga ministri i jashtëm Ditmir Bushati. Për kreun e diplomacisë shqiptare, opozita në Tiranë nxin, pasi nuk ka gjetur kohën e mjaftueshme të lexojë siç duhet vendimin e ministrave të jashtëm të BE-s. Një ftesë për përgjegjësi e bashkëpunim drejtuar të gjithë aktorëve në vend vjen nga presidenti Meta, i cili vlerëson se konkluzionet e djeshme të Këshillit për çështjet e përgjithshme mbi negociatat e antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian duhen mirëpritur me realizëm dhe përgjegjëshmëri. Për presidentin e Republikës, qasja e vendeve anëtare të Komisionit Evropian, të cilat mirëpresin procesin e integrimit të Shqipërisë dhe të gjithë rajonit në Bashkimin Evropian, duhet të na nxjisë për një lexim të drejtë dhe realist të sfidave serioze që kemi përpara, veçanërisht në fushën e sundimit ligjit. Provimi ynë i qershorit të ardhshëm do të jetë shumë i vështirë e kërkues, pasi edhe vetë Bashkimi Evropian do të ketë provimin e tij zgjedhor në të njëjtën kohë. Ndaj ftoi të gjithë për përqendrim, përgjegjësi dhe bashkëpunim, thuhet në reagimin e presidentit të vendit. Një ditë pas vendimit të Këshillit Ministrave të Jashtëm të Bashkimit Evropian për negociatat me Shqipërinë, kryeministri Rama ju ka dhënë një përgjigje të qartë zërave se BE do të ngrejë në Shqipëri kamp refugjatësh. Në gazetën gjermane Bild, Rama ka thënë se kurrë nuk do të pranojë kamp refugjatësh, madje as në këmbim të hyrjes së vendit në Bashkimin Evropian. Kryeministri shpreh i gatshëm që Shqipëria të jap kontributin e duhur për barrën evropiane, por jo të bëhet mbështetje për problemet e çdo kujt. Pas Libisë edhe Shqipëria i thot jo kampeve të refugjatëve që Bashkimi Evropian kërkon të ngrejë në vendet e treta. Deklarata është bërë nga kryeministri shqiptar Edi Rama në një intervistë për gazetën gjermane Bild. Ne nuk do të pranojmë kur kampe refugjatësh, sepse kjo do të thotë që t'i trajtosh njerëzit e dëshpëruar si mbetje toksike që askush nuk i do. Megjithatë, kryeministri Rama shpreh i gatshëm që vendi i tij të jap kontributin e duhur për barrën europiane, por kjo sipas tij nuk do të thotë se Shqipëria mund të bëhet mbështetje për problemet e çdo kujt. Ai la të kuptohet se vendimi për çeljen e negociatave të Shqipërisë me BE-n nuk ka asnjë lidhje me ngritjen në vendin tonë të kampeve për refugjatët. Edhe në këmbim të antarësimit në Bashkimin Evropian, Shqipëria nuk do të ndërtonte kampe refugjatësh. Kriza e refugjatëve duhet të trajtohet, pavarësisht nga gjendja aktuale e përpjekjeve tona të pranimit në BE. Sipas gazetës gjermane Bild, Rama nuk e kishte menduar të tregonte ndonjë gjest heroik në këmbim të hapjes së negociatave, si shenjë mirënjohje nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë që debati politik në Shqipëri është përqendruar në lajmet për ardhin e mirë refugjatëve, News24 ishte në qendrën kombëtare të pritjes së azil kërkuesve, ku foli me disa nga personat që kanë kërkuar azil në Shqipëri. Ata thonë se megjithse kanë kërkuar azil, nuk duan të qëndrojnë në Shqipëri sepse ëndra e tyre është Gjermania.
Për disa javësh në Shqipëri po diskutohet çështja për ngritjen e disa kampeve të refugjatëve të ardhura nga Bashkimi Evropian. Një erdhëm këtu në qendrën pritëse të azilkërkuesve ku intervistuam disa nga ata, të cilët me gjithë kërkesën për azil në Shqipëri u shprehen se nuk duan të qëndrojnë në vendin tonë për shkak të pamundësisë për të filluar një punë dhe për të krijuar një jetë më të mirë. Vendi i dëshiruar për azilkërkuesit është Gjermania. Ata thonë se në Shqipëri ndjehen mirë nga ana shpirtërore, por nuk shohin perspektivë për të ardhmen e tyre ekonomike. Për ta Shqipëria është një trampolin për të kaluar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Në qershorin e 2018-s, në Shqipëri janë bërë 650 kërkesa për azil, kryesisht nga shtetet sirian dhe pakistanez. Unë vi nga Siria, një vend që ka shumë probleme. Shkova në Turqi, por atje ka racizëm shumë të madh. Pas Turqisë shkova në Greqi. Por Greqia ashtu si Turqia ka probleme shumë të mëdha me racizmin. Kam ardhur në Shqipëri për të gjetur mundësinë për të ikur ndoshta në Gjermani. Nuk mund të rri këtu. Qeveria e Shqipërisë nuk mund të na ndihmojë për të na gjetur një punë që të krijojmë një jetë të re. Unë dua të ikim në Gjermani. Më pëlqen Shqipëria, por nuk mund të rri këtu. Ju nuk mund të më ndihmoni, nuk mund të më jepni diçka. Unë kam familjen në Gjermani dhe dua të iki atje të jem pranë familjes sime. Por ka edhe nga ata që e shohin Shqipërinë si vendin ku mund të ngrenë të ardhmen e tyre. Unë mund të rri në Shqipëri, po pres për të marrë lejen e qëndrimit dhe nuk dua të iki në asnjë vend. Njerëzit këtu sillen mirë, policia sillet mirë dhe nuk ka racizëm. Në qendrën kombëtare të pritjes së azilkërkuesve janë rreth 200 persona. Burime nga Ministria e Brendshme thon për News24 se ky numër ndryshon pasi një pjesë e tyre, megjithëse kërkojnë azil në Shqipëri, largohen për në vende të tjera. Pyetja që ngrihet është nëse një numër më i madh refugjatësh vinë, a do të pranojnë ata të rinë në vendin ton, apo do të tentojnë të largohen. Artistët bien dakord të nisin negociatat me kryebashkiakun Veliaj për teatrin e ri. Veliaj u jep garancit artistëve që teatri i ri kombëtar do të jetë në sipërfaqen ekzistuese me një godinë të vetme dhe pa shpenzime të fondeve publike. Artistët thonë se kjo është një fazë e parë, por ka ende për të diskutuar. Tre përfaqësues të artistëve, Alfred Trebicka, Altin Basha dhe Arben Deremi, të cilët për muaj me radhë kanë protestuar për çështjen e teatrit kombëtar, kanë rënë dakord të nisin negociatat me kryebashkiakun Erion Veliaj për teatrin e ri. Për News24, Erion Veliaj tha se do të amendohet ligji për teatrin dhe se në territorin e tij nuk do të ketë kull. Tre mendime që janë kërkuar nga komuniteti i artistëve. Ruajtjen e territorit të teatrit, me pasjen e një teatri pa kull sipër dhe me pasjen e dy vendeve në ekipin negociator që përfaqësojnë komunitetin e artistëve. Territorin e teatrit do të kemi vetëm teatr. Territorin e bashkisë ne sigurisht do të kemi ndërtesë, sepse është vetëm një mënyrë se si bashkia përqindjen që i takon nga toka e vet, t'ia fali teatrit në formën e një teatri. Artistët pohojnë se në takimin me Veliajn është rënë dakord që projekt ligji të amendohet, të ndërtohet një teatër i ri mbi godinën ekzistuese dhe nuk do të ketë kulla si për teatrit. Ata deklarojnë se kanë marrë garanci nga kryebashkiaku se do të ketë një konkurs ndërkombëtar për projektin e ri të teatrit. Ishte një takim ku ne diskutuam për të çuar më tej negocimin. Dhe ishte një pikë shumë e rëndësishme që ne diskutuam, ishte hapja e konkursit ndërkombëtar. Tash se ku ka marrë veshje këtu dhe se ku është marrë veshje këtu. Është shtuar madje në projekt ligj që territori i teatrit kombëtar mbetet po ai, pra po ato metra që ka sot, dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Ka një diskutim për çështjen e do të ketë konkurs ndërkombëtar apo jo. Do të bëjmë një digjes së shpejti, do të bëjmë një debat së shpejti për këtë çështje, a duhet apo s'duhet. Nga ana tjetër kemi shtuar në komisionin i cili do të negociojë për teatrin e ri, kemi shtuar një nën, një pikë e cila është shumë e rëndësishme për ne, ka dy përfaqësues të komunitetit. Nuk kishim asnjë përfaqësues, janë hapa përpara drejt përfundimit të një marrëveshje, por nuk mund të thuhet që është marrëveshje përfundimtare. Nga ana tjetër, një grup artistësh kërkon një teatër të ri pas një kusht. Sikundër deklaroi në dëgjesën e fundit që kryetari i bashkisë organizoi, aktori Artan Imami ka arritur që të mbledh firmat e artistëve të tjerë të pavarur që janë dakord për një teatër të ri. Për News24, Imami pohoi se tashmë një pjesë e mirë e artistëve janë bashkuar dhe çfarë kërkojnë është vetëm një teatër i ri kombëtar.
Kërkesa e tyre së bashku me firmat e mbledhura u është dërguar Presidentit të Republikës së Shqipërisë, Kryetarit të Parlamentit Shqiptar, Kryeministrit të Shqipërisë, Ministres së Kulturës dhe Kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Demokratët ngrenë zërin në Parlamentin Evropian për teatrin kombëtar. Albana Vokshi kërkoi ndihmën e europianëve para të cilëve denoncoi rënimin e trashëgimisë kulturore në Shqipëri. Çështja e teatrit kombëtar ka përcen kufit dhe shkon në Parlamentin Evropian. Gjatë diskutimeve mbi trashëgimin kulturore në Europë, kryetaria e Komisionit të Kulturës Albana Vokshi njohu të pranishmit mes të cilëve kreun e Parlamentit Antonio Tajani dhe presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker me zhvillimet që pasuan projekt ligjin për prishjen e godinës ekzistuese të teatrit kombëtar. Në fjalën e saj, deputetja demokrate apeloi për ruajtjen e teatrit, duke kërkuar ndihmën e Bashkimit Evropian. But the real reason that I took the floor is this building. Arsyeja kryesore pse kërkova fjalën është kjo godinë, e cila i përket qendrës së qytetit e ndërtuar nga arkitekti i famshëm italian Giulio Berta, e cila ka qenë për 80 vite teatri kombëtar. Aktualisht jemi në javën e 3 të një proteste të përditshme nga artistët para teatrit, sepse qeveria ka vendosur ta shemb. Ne duam ta mbrojmë këtë ndërtesë, sepse qeveria vendosi ta prish dhe t'i jap tokën privatit për të ndërtuar kullat e larta. Kam një apel për ju për të shpëtuar këtë ndërtesë, por edhe t'i kushtoni më shumë vëmendje vendeve si Shqipëria për të pasur projekte për ruajtjen e trashëgimisë kulturore, për të lidhur të shkuarën me të ardhmen. Por zonja Vokshi nuk mbeti vetëm në çështjen e teatrit kombëtar, duke ngritur shqetësimin para autoriteteve të larta europiane për trashëgimin kulturore shqiptare që si kundërpohoi është duke u rënuar. The first floor of the National Library is underwater after the storm. Arsyeja pse kërkova fjalën sot është ndarja një shqetësimi dhe një apel për të gjithë ju. Ndërsa flasim, kati i parë i bibliotekës kombëtare është në ujë pas stuhisë dhe mund të jenë mira libra që mund t'i humbasim. Me vete kam edhe disa foto. Është tura e Hoshtovës dhe Orgockës. Këtu kam edhe një manastir më se 300 vjeçar në jug të vendit që është dukur për shkak të mungesës së vëmendjes nga autoritetet. Nesër, gjykata vendos masën e sigurisë për 4 të ndaluarit akuzuar për transportin e 3.4 milion eurove me 2 makina Toyota Yaris nga Belgjika në portin e Durrësit. Sot ata janë pyetur nga prokurori i çështjes, por nuk kanë deklaruar asgjë të re nga pohimet e para. Ndërkaq prokuroria ka nisur hetim pasuror për gjithë të dyshuarit, përfshirë edhe kushërinë Vladi që janë në kërkim. Prokuroria e Durrësit kërkon masën e sigurisë arrest me burg për 4 të dyshuarit lidhur me transportimin e 3.4 milion eurove me 2 makina Toyota Yaris nga Belgjika në portin e Durrësit. Edi Lika, djali i tij Klevisi, biznesmeni Alban Lajmeve dhe shoferi i kamionit Agim Çeka pritet të dalin të njëjtën përpara gjykatës për të njohur me masën e sigurisë. Mesditën e së njëjtës, prokuroria e çështjes Ornela Rumullaku zbarkoi në drejtorinë e policisë së Durrësit për të marrë në pyetje të dyshuarit, të cilët në fakt nuk kanë pranuar të japin shpjegime. Ata janë shprehur se ju qëndrojnë deklarimeve të bëra në momentet e para pas ndalimit dhe se do të flasin më gjatë në një moment të dytë. Më herët ata kanë deklaruar se nuk kanë asnjë lidhje me paratë e bllokuara, që dyshohet se rrjedhin nga veprimtaria kriminale në fushën e trafikut të drogës dhe drejtojnë gishtin ndaj 2 kushërinjve, Elvis dhe Alfred Vladi. Këta 2 të fundit janë shpallur në kërkim dhe deri më tani aksionet për kapjen e tyre nuk kanë dhënë rezultat. Ata dyshohen si porositës të 7 makinave Toyota Yaris të blera në Belgjik dhe u transportuar nga kompania e Dilikës deri në portin e Durrësit, ku dhe u gjet edhe sekuestruar shumë rekorde valutës. Prokuroria po heton për të identifikuar personat e tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale, destinacionin e parave si dhe, nëse të dyshuarit, kanë patur garant në shtetin shqiptar. Paralelisht, po kryhet edhe hetimi pasuror për të dyshuarit, të cilët rezultojnë pronar kompanish të themeluara kryesisht për gjatë 2 viteve të fundit. Një tjetër person është arrestuar nga policia e Vlorës në lidhje me vrasjen e biznesmenit 29 vjeçar Vasil Dervishaj. Në prangat e policisë ka përfunduar 28 vjeçari Donel Sh. Gjykata e Vlorës ka vendosur për të masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale mos kallëzim krimi. Vasil Dervishaj u ekzekutua në fillim të muajit qershor në lagjen Pavarësia teksa u thonte me mjetin e tij tip Ford me targa italiane. Biznesmeni vlonjat u qellua disa herë me armë nga Ergestavdiu dhe Amarildo Çaushaj, të cilët vjojnë të jenë ende në kërkim. Më herët në pranga kanë përfunduar 2 përkrahasit e krimit, Neki Darapi dhe Amarildo Grembi. Një sasi kanabisi është gjetur e hedhur në bregun e liçenit të Shkodrës në vendin e quajtur Via e Vrakës.
Sasia prej rreth 4 kg kanabis, formë boçeje që u hodh nga trafikantët, dyshohet se mund të transportohet drejt malit të zi. Një pjesë e kanabisit ishte e futur në qese plastike, ndërsa pjesa tjetër ishte e shpërndar në breg. Nuk dije në rrethanat se si kjo sasi droge ka përfunduar aty, por policia nuk ka gjetur poseduesit e saj. Dyshohet se trafikantët e kanë braktisur pasi aksidentalisht mund të ketë rënë ujë dhe u ka dalë jashtë përdorimit. Vjedhja e shtëpive në fshatrat e Lezhës gjatë natës janë kthyer në një fenomen. Të pasigurt, banorët kërkojnë mbështetjen e policisë, e cila sipas tyre jo vetëm që nuk reagon në kohë, por në disa raste edhe bashkëpunon me grabitësit. Fshatrat e Lezhës janë kthyer prej grabitjeve. Janë banorët e Rilës ata që kanë ngritur shqetësimin mbi këtë fenomen, ku sipas tyre nuk ka natë që hajdutët mos hyjnë në banesa për të vjedhur. Rasti më i fundit është ai i familjes Karaçi. I detyruar të qëndrojë larg familjes për shkak të punës orëve të natës, duhet tregon se sapo është kthyer në shtëpi në mëngjes, ka vërejtur se janë grabitur bagtit. Madje hajdutët janë treguar aq të pamëshirshëm sa i kanë vrarë edhe qenin. Me kanë vjedhur të gjitha të imta që kanë pas në vath, një derë, kam ju dhe shenin. Dhe personalisht, me 29 dhjetar, më kanë himërën mu. Unë kanë marrë thjesht një telelar, shatë thamon 100 euro, 100 e sa euro. Në zonë tonë ka natë për natë, rrasë vjedhje. Mërë në 2 javë këtu në zonë tonë, në qatin rejnë janë po mbi 15-20 vjedhje. Rrasë vjedhjes, po thuj se ka gati për natë. Asë dhe siguriet nuk kemi. Por ajo që i shqetëson më shumë këta banorë të fshatit Ril në Lezhë është jo vetëm pasiguria, por edhe mos reagimi në kohë i policisë. Edhe pse të pranishëm në ambientet e banesës që është vjedhur, duhet thotë se punonjësit e policisë janë paraqitur me vonesë. Kam shku në komisariat në orën 8:20 minuta dhe në orën 10:05 minuta kanë ardhur policia shtetit. Dhe nuk kam nënë që të kryej veprime për arsye vonesën sepse kanë kërkuar që të zhduken provat. Në këto kushte banorët bëjnë apel për forcim të masave nga ana e policisë në zonë si dhe kontrolle më të shpeshta. Kam pasur me sytë e mi duke gjujë hajdutat familjarin. Dhe policia s'ka regu fare, janë në lu dhe kanë dalë për jashtë dhe mas një mujtë. Policia o të të vedur, thot pas një të pa mbrojtën nga shteti dhe kash. Do të në drojë ditë natë civile, jo me makinë policia. A e shëf makinë e policisë, ullet në ferra aty, kalën makinë e policisë. Drejtoria vendore e policisë në Lezhë nuk i ka komentuar deklaratat e banorëve të Rilës, por ka bërë me dije se në çdo rast është vepruar në përputhje me ligjin, ndërsa ka ftuar banorët e fshatrave të bashkëpunojnë për të denoncuar jo vetëm vjedhjet, por edhe vetë punonjësit e policisë në rastet kur ata vrejnë se ka hezitime për të ndjekur çdo ngjarje. Themi drejt për së drejti do të vjojmë me pjesën e fundit lajmeve. Ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin dhe Ministri Bujqësisë Niko Peleshi zhvilluan një vizitë në Puk, ku përveç se u njohën me nevojat e zonës, premtuan mbështetje për zhvillimin e bujqësisë dhe turizmit malor. Ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin zhvilloi një vizitë pune në Bashkinë e Pukës, ku diskutoi me kreun e bashkisë lidhur me mundësitë e zhvillimit të turizmit malor, çfarë do të ndalonte dhe emigracionin, siç tha kryebashkiaku i qytetit verior. Pra ne na del për detyrë secili prej nesh të bëjmë atë punë e cila do të jetë efektive për të mbajtur sa më shumë njerëz këtu. Dhe jam shumë e sigurt që edhe pasardhësi im do të punoj për këtë çështje, sepse këto janë ambiciet e Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Ju lutem na shfrytëzoni. Do të bëjmë diçka, sidomos për malet, për produktet e maleve dhe për gratë që jetojnë. Dhe turizmi sjell mjaft punë të ndryshme. Dhe të ndihmon të zhvillosh edhe aftësi të ndryshme. Mëtej, ambasadorja Vlautin e shoqëruar nga ministri Peleshi dhe kreu i bashkisë Gjonaj, zhvillua një takim me gratë të njësisë administrative Qelës, të cilët falë mbështetjes nga fondet të Bashkimit Evropian kanë krijuar sera. Për të lehtësuar nisma të tilla, ministri paralajmëroi krijimin e një etikete për prodhimet e fshatit. Ato do të jenë lehtësisht të dallueshme, janë prodhime mali, ne e kemi quajtur zemra e malit. Gjatë këtij takimi, gratë e zonës së thellë malore kërkuan mbështetje me mjete të mekanizuara, ku morën premtimin për mbështetje nga ana e ministrit Peleshi. Duke mos pasur makineri, duke mos pasur mbështetjen me specialist, me farrat e duhura, të cilat neve na dalin shpesh herë të duhura, neve kemi dalë 0-0-0. Të gjitha këto në përmjet kryetarit të bashkisë, do t'i jepni një letër, se ju jeni të organizuar, në një letër, edhe unë do angazhojmë personalisht që në mos nga buxheti, po nga gjithë partnerët tanë, të vim të bëjmë këtu një histori suksesi. Vlautin dhe ministri Peleshi në vijim të qendrimit në Puk zhvilluan një takim dhe me shoqatën Agropuka, e cila mbështet fermerët e zonës, ndërsa një takim me gra dhe vaj
vajzat e shoqatave kundër dhunës në familje kanë mbyllur vizitën e diplomates europiane në Puk. 5 muajt e parë të vitit kanë shënuar një numër rekord të turistëve të huaj që kanë ardhur për të vizituar Shqipërinë. Duke ju referuar dhënave nga Instituti i Statistikave, numri i turistëve arriti në 1.4 milion, duke shënuar një rritje me 7.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Shqipëria është kthyer këtë vit në një vend mjaft të preferuar për turistët e huaj. Shkrimet për bukuritë natyrore të vendit që po publikohen prej 2 vitesh në mediat e huaja kanë nxitur kurioz nga e gjithë bota, teksa agjencitë e huaja turistike po bashkëpunojnë me ato vendese, duke sjellë grupe të mëdha kryesisht në Bregdet. Në 5 muajt e parë të vitit 2018, shifrat tregojnë për një numër rekord turistësh të huaj që kanë ardhur për të vizituar Shqipërinë. Instituti i Statistikave raporton se numri i turistëve arriti në 1.4 milion, duke shënuar një rritje me 7.7%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në vend të parë vijojnë të jenë shtetasit nga Kosova me 443.000, por rritje të ndjeshme këto 5 muaj kanë shënuar gjermanët me 34.000 turistë me një rritje prej 25%, por jo më pak janë edhe polakët, të cilët kanë një rritje me 34%. Prej 3 vitesh, polakët kanë zbuluar Bregdetin e Durrësit, por ajo çka bie në sy nga të dhënat e Instat janë edhe daljet e shqiptarëve jashtë vendit, të cilët rezultojnë të pakursyer kur bëhet fjalë për udhëtime. Numri i tyre në 5 muaj ka arritur në 1.9 milion, me një rritje prej 5.5% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Për vite me radhë kanë kërkuar të ndërhyet në rrugën kryesore që i lidh me qytetin, por deri më tani kanë marrë vetëm premtime. Banorët e 4 fshatrave në Fushkruj janë të destinuar deri në ndërhyrjen e radhës të jetojnë mes pushtetit të Baltës dhe Gropave dhe të izoluar nga qyteti. Banorët e fshatrave Kurçaj, Nikël, Mukje dhe Bura janë të destinuar të kalojnë për vite me radhë në këtë rrugë të shkatruar për t'u drejtuar Fushkrujës. Banorët thonë se nuk kanë parë asnjëherë të ndërhyet për riparimin e rrugës që i lidh 4 fshatrat me Fushkrujën. Shpresa për riparimin e rrugës nuk ka zgjatur më shumë se përfundimi i fushatës elektorale të radhës. Rruga është skandal capcom. Ka vite presi pas rregullimi këtë vit, atë vitin tjetër asgjë. Ndryshalla ka ditë. Absolutisht asgjë s'kan bën. Kanë fol shumë herë kanë dhënë premtime, pas asgjë s'kan bën asgjë. Premtime kanë dhënë sa dush. Se ku premtimi është fakti. Dimri është sfidues, makinat e kanë të pamundur të kalojnë në rrugën që pushtohet nga Balta dhe Pellgje Gjigande, ndërsa transporti të sëmurve drejt spitaleve të qytetit mbetet një mision tepër i vështirë. Rast urgjencë ashtu, makina s'bëhet fjalë sa të bjerë i shije, bëhet Baltë, nuk ecet as më kam nuk ecet. A bo gjithë Grova makinat kalojnë me shumë vështirësi. Rruga është skandaloze, me pas një smun, është shumë vështirë me çu. Bashkia e Krujës thotë se ka planifikuar ndërhyrje për rikonstruksionin e rrugës, por deri më tani nuk ka një projekt dhe datë konkrete. Imzot Angelo Masafra është vlerësuar me dekoratën Nën Tereza. Si shembull frymëzues paqeje dhe pajtimi, ai personalisht ka ndërmjetësuar 10 familje për të falur gjakun. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka vlerësuar arkipeshkvin e Shkodrës Imzot Angelo Masafrën me dekoratën Nën Tereza. Dekorata ju dha për kontributin e shquar në drejtim të ripërtëritjes shpirtërore të besimit katolik në vendin tonë, si dhe ndaj përkushtimit të paepur për zhdukjen e fenomenit të gjakmarrjes dhe rivendosjen e pajtimit kombëtar. Kreu i shtetit tha se dekorata që mban emrin e shenjtores shqiptare Nën Tereza është domethënëse për Imzot Angelo Masafrën. Kontributi i Imzot Masafrës së Shqipëri, tashmë prej më shumë se 25 vitesh, si një udhëheqës shpirtëror dhe një klerik i devotshëm, nuk mund të përkufizohet vetëm në rolin e tij të rëndësishëm në jetën dhe aktivitetin e komunitetit katolik shqiptar. Veprimtaria dhe përkushtimi i tij jetësor shkon madje përtej koronizës religjioze për kultivimin dhe promovimin e vlerave tona unike të bashkëtesës dhe tolerancës ndërfetare. Presidenti tha se janë 10 dëshmi të familjeve të cilat me ndërmjetësimin personal të Imzot Masafrës dhe në emër të besimit të tyre i kanë falur gjakun njëra tjetrës. Imzot Masafra me dashurinë dhe dimensionin universal të një humanisti ka sakrifikuar shumë në misionin e tij në luftën kundër fenomenit të kahershëm dhe plagës së dhimbshme të shoqërisë tonë
pikërisht atë të gjakmarrjes.